Zonja dhe zotri, mirë mbrëma dhe mirë se vini, jemi në edicionin informativ në TV Globi. Po sjellim tani në vazhdim dhe kryetituj të lajmeve. Pas një dekade të plot, zyrtarisht shkolla e mesme komunale e mjekësisë në qytetin e Gostivarit mori statusin e mëvëtsimit. Hapet kafeneja e parë për gra në Kamjan. Arsye e hapjes së klubit për gra do të shërbejë më shumë se një kafeteri, ku grat do të pinë kafe apo do të provojnë ushqim shtëpiak. Në Maqedoni, brenda një viti, vdesin thuajse nga 200 bebe me njëherë pas lindjes ose në javën e parë të jetës së tyre. Çmimet me pakicë të derivatëve të naftës prej sonte në mesnatë do të rriten prej 1 deri 1.5 denar për litër, ka vendosur Komisioni Regulator për Energjetikë. Nesër pritet të publikohet progres raporti i Komisionit Evropian që do të vlerësojë ecurinë e reformave dhe punës së bërë në Shqipëri. Ta ishin vetëm informacionet kryesore, edicionin informativ në tërsi u asjellim pas blokut të reklamave. Qëndroni me ne. Supermarket Konsum me ofertë të re, çmime të reja për të gjitha artikujt. Artikuj të lloj-llojshëm me çmime super të voliçme, të gjitha në një vend në Supermarket Konsum. Persil 10 kg, 869 denar. Persil gel detergjent, 159 denar. Domestos 750 ml, vetëm 75 denar. Cif 500 ml, 75 denar. Feri 750 ml, 79 denar. Head & Shoulders 600 ml, 269 denar. Ariel 10 kg, 1050 denar. Ariel 5 kg, 575 denar. Pervol 3 litra, 329 denar. Prima Pampers 666 denar. Nutella 750 gram, 169 denar. Magi Sup Ullet 18 denar. Divella Shpageta plus Popcorn 88 denar. Argeta 3 cop 112 denar. Ekstra Big Vishla 250 gram 23 denar. Polimarke Shap 1 kg plus 250 ml falas 99 denar. Në Konsum të gjitha madhrat janë të garantuara, dërsa tani artikujt higjienik si shamponat të ndryshëm, pasta për ende mirëmbajtje i keni me çmime më të lira se gjithkund tjetër. Konsum, konsumo mirë dhe lirë. Pas pritjes së një dekade të plot, zyrtarisht shkolla e mesme komunale e mjekësisë në qytetin e Gostivarit të hënën mori statusin e mëvëtesimit si shkolla e mesme publike në qytet. Në prani të një numri të madhë nxënës ishe mësimdhënësisht të kësaj shkolle, drejtori institucionës të qytetit, kryetari komunës së Gostivarit Nevzat Bejta, së bashku me drejtorin e kësaj shkolle Agron Halili, bën hapjen solemne të panvarsimit të shkollës së mesme komunale të mjekësisë në Gostivar. Pas pritjes së një dekade të plotë, zyrtarisht shkolla e mesme komunale mjekësisë në qytetin e Gostivarit të hënën mori statusin e mëvecimit si shkolla e mesme publike në qytet. Në prani të një numri të madh nxënësish e mësimdhënësish të kësaj shkolle, drejton institucionesh të qytetit, kryetari i komunës së Gostivarit së bashku me drejtorin e kësaj shkolle, Agron Halili, bën hapjen solemne të pavarësimit shkollës mesme komunale të mjekësisë në Gostivar. Drejtori i shkollës Agron Halili falënderoi Kreun Bejta për kontributin e dhënë, që pas një pritje kaq të gjatë, pavarësimi i shkollës së mjekësisë në Gostivar të bëhet realitet. E dimi se kjo punë ka qenë me shumë sakrifica, mirë po ja u dha shansa edhe Gostivarit si qytet, një ndër qytetet më të mëdha të Republikës, të bashkangjitet qyteteve tjera dhe shkolla e mesme të mjekësisë Korrës suksese dhe fitore të reja. Me këtë rast, Bejta para të pranishmëve duke uruar për pavarësimin e shkollës, tha se kjo nismë ka filluar që kur ai ka qenë profesor në gjimnazin e Gostivarit dhe me njëherë pas një viti, konkretisht vitin 2004, kur ai ka fituar mandatin e parë për deputet, ka filluar angazhimin e tij për hapjen kësaj shkolle edhe në Gostivar. Edhe pse pas shumë viteve arritëm që sot, edhe pavarësimin e kësaj shkolle ta bëjmë, tha Bejta. Bejta e falëndëroi edhe të gjithë kompanitë që kishin kontribuar për ndërtimin e hyrjes së kësaj shkolle. Unë bashkë me disa shokë të mi, intelektual të qytetit të Gostivarit, e nisëm iniciativën për të hapur shkollën e mesme të mjekësisë në qytetin e Gostivarit. E këtë iniciativë na nuk e bëm për vetveten tonë, për e bëm për fëmijët, nxënësit e qytetit të Gostivarit, që ata
të trajtohen një lloj ashtu siç trajtohen fëmijët që shkollohen nëpër qytetet e veta. Na i mirpresim të gjithë biznesmenët e qytetit të Gostivarit, të cilët dëshirojnë të investojnë në shkollat publike të qytetit të Gostivarit, se investimin ata e bëjnë për fëmijët e vet, e bëjnë për nxënësit e qytetit të Gostivarit dhe ardhmëria e qytetit të Gostivarit do të mvaret nga shkollimi i mirë i fëmijëve të qytetit të Gostivarit, se sa më mirë që ti shkollojmë fëmijët dhe sa më shumë kushte të mira të kenë fëmijët tonë, aq do na dalin kuadra më të mira që do të udhëheqin në të ardhmen qytetin tonë në të gjitha sferat. Dhe nga ju të dashur nxënës, në të ardhmen do të dalin kryetar komune, kandidat për deputet, ministra, po ndoshta dhe ndonjëni prej jush në të ardhmen do të jetë edhe kryeministri i vendit. Prandaj i falenderoj në emrin tim edhe në emrin e juaj të gjithë donatorët, të cilët kanë donuar mjete financiare dhe i kanë dhënë një pamje të bukur hyrjes së shkollës së mesme të mjekësisë këtu në qytetin tonë. Kreu i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta së bashku me drejtorin e shkollës Agronalili ndan edhe mirënjohje për kompaninë nga Gostivari që kanë dhënë kontribut në rregullimin e hyrjes së shkollës së mesme të mjekësisë në Gostivar. Më pastaj Bejta së bashku me pedagogët e shkollës, nxënësit dhe mysafirët e pranishëm kanë vizituar edhe hapësirat e brendshme të kësaj shkolle, kurse niko qirët kishin përgatitur edhe një koktejl rasti. Ndryshe në këtë shkollë mësimin e ndjekin 1105 nxënës të shpërndarë në 32 paralele, ndërsa për ata kujdesen 61 mësimdhënës. Ndërsa në të gjitha shkolla filore dhe të mesme të komunës së Gostivarit filloi testimi ekstern dhe i njëjti do të zgjas deri më 10 qershor. Testimi ekstern përfshin nxënësit filloris nga klasa e 4 deri në vitin e 3 të shkollës së mesme. Për mbarvajtjen e këtij testimi, komuna e Gostivarit në bashkëpunim me të gjitha shkollat filore dhe të mesme ka bërë me kohë të gjitha parapërgatitjet. Që sot, deri më 10 qershor në shkollat filore dhe të mesme do të zbatohen testimi ekstern i nxënësve. Më 28 maj janë publikuar oraret se në cilën datë nxënësit do të nënshtrohen testimit. Oraret bashkë me lëndën në të cilën do të testohen, do të publikohen çdo ditë, gjithësisht 3 ditë para çdo testimi. Oraret do të publikohen edhe nga ana e qendrës shtetërore për testim në web faqen e tyre. Testimi ekstern përfshin nxënësit fillorist nga klasa e 4 e deri në vitin e 3 në shkollat e mesme. Testimi ka filluar në kohë dhe pa pengesa të mëdhaja edhe në të gjitha shkollat fillore dhe të mesme të komunës së Gostivarit. Për mbarëvajtjen e këtij testimi, komuna e Gostivarit në bashkëpunim me të gjitha shkollat fillore dhe të mesme ka bërë me kohë të gjitha parapërgatitjet, thaqë Ramedin Selimi, përgjegjës i arsimit pranë komunës së Gostivarit. Testimi mbikëqyret nga afër nga një numër i konsiderueshëm i testatorëve, si dhe nga vetë sektori për arsim i komunës së Gostivarit. Mund të flas në emër të komunës së Gostivarit se në komunikim me të gjitha shkollat fillore dhe të mesme me drejtoritë e shkollave i kemi marrë të gjitha masat e nevojshme që ky proces të vijon të jetë sa më i suksesshëm, edhe atë duke filluar nga aspekti teknik, duke siguruar mësojtorët me kompjuter funksional. Shkollat kanë marrë obligimet e veta dhe në kuadër të ligjit kanë formuar edhe komisionet në çdo shkollë të cilët do të mbikëqyrin këtë punë dhe në kohën e dur janë bërë edhe shpalljet e orareve me emrat e nxënësve, lëndët të cilët dhe ora në cilën ditë do t'i nënshtrohen këtij testimi. Sipas Qeramedin Selimit, përgjegjës për arsim pranë komunës së Gostivarit, problemet të vetme ku janë hasur sot nga testimi janë vetëm përkthimi jo adekuat i disa pyetjeve. Por ai thotë se kjo nuk është në kompetencë të komunës dhe ai shpreson se me kalimin e kohës edhe kjo do të tejkalohet. Në komunikim sot, pasi që është dita e parë, me të gjithë drejtorët e shkollave, vërejtëm se probleme më të theksuara nuk ka nga aspekti teknik, ati edhe ne ku jemi, dhe më thënë, përgjegjës, ka probleme të natyrës ende, por më të vogla se vitin e kaluara me përkthimin e pyetjeve, dhe më thënë, në përmbajtjen e pyetjeve, të caktuara, por mendojmë se në vitet e ardhshme këto, dhe më thënë, këto dukuri do të tejkalohen. Rezultatet e testimit do të publikohen me etapa, me atë që përparësi në testim dhe në marrjen e rezultateve do të kenë nxënësit e klasave të 8-ta për shkak të regjistrimeve të ardhshme në shkollat e mesme që do të mbahen më 23 qershor, gjithësisht më 18 qershor në akademinë sportive. Pyetjet e testimit ekstern janë publikuar pothuajse para një muaji.
Me testimin ekstern do të përfshihen gjithsej 7551 nxënës në komunën e Gostivarit, kurse prej tyre 4445 nga shkollat fillore dhe 3106 nxënës të shkollave të mesme. Ndrojmë temë të informacionit. Më shumë se një kafeteri ku gratë do pinë kafe apo do provojnë ushqime shtëpiake, por edhe vend takimi këndshëm për shkëmbim idesh për hapjen dhe zgjerimin e biznesit personal. Këta janë disa nga arsyet e hapjes së klubit FM për gra gjatë ditës së djeshme në Kamnjan të Tetovës, komuna e Bogovinës, e cila realizohet me mbështetje financiare nga USAID në kuadër të projektit për përkrahje të grave sipërmarrëse. Më shumë se një kafeteri ku gratë do pinë kafe apo do provojnë ushqime shtëpiake, por edhe vend takimi këndshëm për shkëmbim idesh për hapjen dhe zgjerimin e biznesit personal. Këta janë disa nga arsyet e hapjes së klubit FM për gratë gjatë ditës së djeshme në Kamenjan të Tetovës, komuna e Bogovinës, e cila realizohet me mbështetje financiare nga USAID-i në kuadër të projektit për përkrahje të grave sipërmarrëse. Ky klub është i pari këtij lloji në këtë komunë dhe më gjerë, i cili ka përpara një sër aktivitetesh për përkrahjen e grave dhe ngritjen e vetëdijes së grave për të drejtat e tyre, si mbi të gjitha për mundësinë e përforcimit ekonomik të grave në zonat rurale. Hapjen e këtij klubi për gjinin femrore kanë përkrahur fort gratë e fshatit si një hap konkret për përmirësimin e jetesës së tyre dhe barabartësinë me gjinin tjetër, por si mundësi për ngritjen e pozitës së saj në shoqëri. Edhe burrat nga ky rreth e kanë përshëndetur këtë nisme. Unë mendoj se iniciativë e tillë është e dobishme dhe është pozitive për këtë rajon, me që këtu në këtë klub do të mblidhen gra, do të këmbejnë mendimet e veta, do të këmbejnë idetë e tyre dhe mund të dalin ide shumë më pozitive për zhvillimin e ndashtë aspektit në biznes apo në kulturë e kështu me radhë. Mendoj se është një iniciativë shumë pozitive dhe një gjë që me siguri nuk është prit këtu, por mendoj se është një vend ku gratë mund të realizojnë shumë projekte, sende të reja që nuk ka qenë më parë, do me thonë një gjë e tillë këtu. Ne kemi dhënë përkrahje të fuqishme për grua në përgjithësi për themelimin dhe zgjerimin e biznesit personal, por dhe mundësinë e barabartë për vetë punësim, si dhe të ndëgjohet zëri tyre në bashkësi, thotë Mary John Wallers, bashkëshorte ambasadorit amerikan në Maqedoni. I'm really happy to be here with you today. Jam shumë e lumtur që sot jam këtu me të gjithë ju për hapjen e kafes së parë këtu të femrave në Kamnjan. Është ndër shumë i madh që të jem pjesë e diçkaje që ka një potencial shumë të lartë, jo vetëm në aspektet biznesit, të suksesit të afarisë të zonjës Medina Sinani, që është pronare, por unë në vërtet besoj se kjo kafe ka një potencial të jashtëzakonshëm për përmirësimin e jetës së shumë femrave të tjera në Kamnjan. Kjo nuk është vetëm një vend për të pirë kafe. Këtu nuk ofrohet vetëm kafe dhe ndonjë ëmbëlsirë. Ky vend ofron një mundësi të veçantë dhe shumë të nevojshme, një hapësirë ku femrat mund të takohen, të bisedojnë, të këmbejnë ide dhe kështu me radhë. Është një shembull për femrat të cilat janë vetpunësuar që ti shprehin punimet e tyre të dorës, por gjithashtu edhe ushqimin të cilën e kanë bërë në shtëpi, siç mund të shohim sot këtu. And homemade food that we see here today. Medina Sinani, pronare e klubit të grave në Kamenjan, thot se paraprakisht kishte paragjykime që hapet një kafene për gra në fshat, por me sa duket sot në hapjen solemne dëshmohet e kundërta me praninë e shumë banorëve, thot Medina. One vetëm do ishim si për fillim që të ndreqim pak balansin në përmjet kafeve të femrave dhe të meshkujve. Ne nuk ishim as një, nuk ishim më shumë, po kjo nuk është një kafe, kjo është një klub për gratë ku mund të sjellin edhe fëmit, edhe ku mund edhe të reklamojnë bizneset e tyre që nuk janë në gjendje të reklamojnë dikun tjetër. Kështu që kjo është një klub. Kryetari i komunës së Bogovinës Hasbi Idrizi i pranishëm në ceremoninë solemne të hapjes së klubit të grave në Kamenjan, tha se komuna e Bogovinës ka realizuar disa aktivitete për sa i përket barazisë gjinore dhe përkrahjes së grave sipërmarrëse dhe gjithmonë do t'i përkrahim idetë për zhvillim që ata mos të mbesin vetëm në mendje, por edhe të materializohen. Pikës pari i uroj punë të mbarë zonjushës Medina, i cila ka marrë guximin që ta menaxhoj këtë klub, po ki nuk do jesë një vend takim që i thjeshtë vesh me pi një kafe apo një heceje. Por këtu do të këmbehen përvojat e biznesit, ata që kanë ide, kuptohet, të materializojnë idejnë, të vënë jetë, të zbatojnë një gjatë tje, kurse komune e Bogovinës
do të mbështes si që ka zakon. Nuk kemi lënë iniciativë pa e shpirë, pa me qua për para, për asje se kemi hapur shumë zira, shumë kancelari, të cilat kanë të bënë vetëm iniciativa private, pra ata të papunët të gjenë një punë, apo të mbarin një përgjigjem më të sakt, më të përafër këtu në klubin e grave, shoqatën e grave. Në hapësirat e kafenesë grave në Kamenjan përpos hapësirave për takim dhe shoqërim të grave nga fshati dhe rajoni, ka dhe një kënd lojrash për fëmijë si dhe një hapësirë reklamimi, ku do të prezantohen punimet personale të grave, të cilët do të punohen të gjitha nga duart e tyre në shtëpi. E ndërsa banorët e Korritës kanë mohuar deklaratën e drejtorit të njësisë rajonale të ndërmarjes publike pyjet e Maqedonisë të dhënë ditë më parë për të Voglobi. Mahir Bekteshi, banori fshatit Korrit, thotë se drejtori ka dhënë deklaratë të reme pasi e vërteta është ajo që deklaruan banorët ditë më parë. Mbronë me bashke Globi, ishte drejtori edhe Budja. Dhe dy, ata dy, neve në kanë hek rampin, natën me rena. Në kanë hekë rampin edhe thohej që bashkia lokale, në kanë shkruaj, bashkia lokale nuk kanë erdhë, se bashkia lokale. Që kemi shkruaj marveshjen, që marveshjen kërë kemi bëtë 2011, që druhë të marën Korritës, e kanë dhënë tender, e prisëm tenderin, që tenderin të e kanë. Që tenderin kërkoj, e prisëm tenderin, edhe të marrëm satarët me 62 miliard, këto e prisër marveshën. Dhe andru, i pëshin ka 10 kubik, bëshin 10 kubik, që kjoj direktor edhe që kjoj Budja. Levin teren të shofin me gazetar, me polici. Ajo dale me rena, se e kam bërë bërësi lokale, i kam thirë, i kam bërë. Unë ku ka thirë, unë që ku kam thirë, kam të shvitar, kam dokument për shkupit, unë kam në shkruaj të po, për shkupit, që drurë, ti marën fratarët, a jo ti marën Nasiri, Abidini edhe Ajqegranit, jo me rena, jo me rena, jo të me 10.000 kubik dru, jo të thonë se rena në bashkëtia lokale, nuk është rena e ty, levin me mu, me ju, me policim teren, ta shopim teren, ta shopim, ka shkojmë, ka vim, udhen, aqa, e kanë bëhet në ka dhonë 6.000 marka në vzati, 5.000 euro në ka dhonë rufia, 12.000 euro në ka dhonë bokserat me migën, atë udhe këni bëhet vetë. Jo shumë s'ka të bëjnë tërkëtim me malin tonë, me arët tona. Që kjo është e vërtetë, aqa, jo levine, jo tapet të garatën, pëse serra ditë, ku ishim të bimë na, pëse serra ditë, pa e qiti Irfanin. Irfanin mëse marë barën, ti lutëm, i lutëm, Irfanin le të hiqet bëty, le të mëse marë barën e Budës, edhe barën e direktorit. Le hiqet Irfani dhe të dëgjojme, le ullet me gazetarës, me këto rrena, rrena nuk ka, me rrena, veç me rrena këto. U lutëm edhe unë dhe shkoj deri kë kryetari të Eliameti këtë punë, e të të sqarojmë këtë punë. Gjatë fundjavës që lan pas, policia trafiku të rrugor në Gostivar në bashkëveprim me stacionin policor të sektorit për punë të mbrenqme të tovë, ka zhvilluar kontrole ku në Shënjestër ka pasur ciklistët dhe motociklistët. Gjatë kontroleve, policia njofton se ka hasur disa paregullësi, dërsa shumë nga vozitësit edhe janë sankcionuar. Vikendin e kaluar në rajonin më të gjerë të Pologu të shkryer një aksion kontroluas, ku në fokus kanë qenë ciklistët dhe motociklistët si dhe pjestar të tjerë të komunikacionit. Në aksionin e zhvilluar në Gostivar janë hasur 12 shkelje rregullarësi, drejtim të automjetit pa leje, paregullësi teknike, mos posedim të policës së sigurimit dhe të tjera. 6 nga të ndaluarit u obliguan të paguajnë 6 plet pagesa si dhe 6 ftesa për pagesë të gjobës, ndërsa 4 motociklistëve u është marrë drejta për drejtim të automjetit në komunikacion. Në këto aksione janë bërë të ditur edhe 16 shkelje rregullash të llojeve të ndryshme, ndërkaq në aksionin e Tetovës janë hasur 10 shkelje, 5 motociklista nuk kanë poseduar helmet mbrojtës, 2 kanë drejtuar pa leje, ditë tjerë nuk kanë qenë të regjistruar dhe 1 ka drejtuar me leje në një personi tjetër. Për shkeljen e rregullave, 5 nga të ndaluarit kanë përfunduar me gjobë, kurse 5 të tjerë me ftesa për gjoba, ndërsa 3 drejtues dhe 2 mjete janë larguar nga komunikacioni. Gjatë këtij kontroli janë hasur edhe njësër paregullësisht tjera, njofton nga policia.
Motociklistët do të jenë në fokus të aksioneve policore nga ana e sektorit për punë të brendshme në Tetov dhe policisë rrugore edhe në muajt në vim, me qëllim që të sankcionohen të gjitha parregullësit dhe shkeljet që bëhen në komunikacion. Njohton Marjan Josifovski, zëdhënës i policisë rajonit të Pologut. Në Maqedoni, brenda një viti, vdesin thuajse nga 200 bebe me njëherë pas lindjes ose në javën e parë të jetës së tyre, kurse të sapo lindurin nga nëna të pavarësimuar vdesin 3 herë më shumë se tek ato që kanë mbaruar një shkollë, shkruan Dnevnik. Në Maqedoni, brenda një viti, vdesin thuajse nga 200 bebe me njëherë pas lindjes ose në javën e parë të jetës së tyre, kurse të sapo lindurit nga nëna të pavarësimuara vdesin 3 herë më shumë se tek ata që kanë mbaruar një shkollë. Ky numër shkon duke u rritur në vitet e fundit dhe kap shifrën 15.9 kundrejt 4.7 të vdekurve në 1000 fëmijë të sapo lindur në nivel botror, njoftojnë nga Enti për mbrojtjen e fëmijëve dhe nënave. Edhe pse tek ne në vitet e fundit po zvoglohet vdekja e bebeve, numrat megjithatë ende janë të larta. Kështu që vetëm nga muaj janar deri në prill të këtij viti kanë vdekur 56 bebe, kurse në vitin 2013 kanë vdekur bebe me një mesatare prej 9.8 në 1000 bebe. Në Europë kjo vdekje është dy fisht me ullet, atje një vit nuk arin të mbush vetëm 5 bebe në 1000 bebe të sapo lindura. Gjaqavës së kaluar në mpunësit doganor kanë zbuluar shumë tentime për kontrabandim të madhrave, ku përkohësisht janë bajtur deviza, cigare, veshmbathje, stoli argjenti, bijuteri, çanta, marijuan, falsifikime dhe gjëra të tjera. Gjaqavës së kaluar në mpunësit doganor kanë zbuluar shumë tentime për kontrabandim të madhrave, ku përkohësisht janë bajtur deviza, cigare, veshmbathje, stoli argjenti, bijuteri, çanta, marijuan, falsifikime dhe gjëra tjera. Janë konfiskuar 7.700 euro të zbuluara në aeroportin Leka i Madh, ku gjatë një kontrolli të një qytetari Maqedonas, i cili ka qenë duke u thuar për në Trevizo. 19 gram marijuan janë zbuluar në kalimin kufitar në Voselo, ku gjatë një kontrolli të një automjeti me targa Maqedonase i lajmëruar për në hyrje në shtetë, ndërsa 20 pako me cigare me pulla akcionare Maqedonase janë zbuluar në dy raste në kalimin kufitar Devebaj, gjatë një kontrolli të një automjeti me targa bulgare, e vozitur nga një shtetas bulgar, të lajmëruar për dalje nga vendi. Në rastin e parë janë gjetur 26 pako me cigare, ndërsa në rastin e dytë janë gjetur 14 pako cigare. 22 pako cigare janë zbuluar në aeroportin Leka i Madh, gjatë një kontrolli të bagazhit të një qytetari të Maqedonisë, i cili ka pasur për qëllim të udhtojë në Londër. Inspektorët kanë konfiskuar 1.368 sop bijuteri, 15 orë, 21 palë syze, 7 celular të përdorur dhe 16 cende nga argjendi të përdorura me mas prej 106.25 gram, të zbuluara në kalimin kufitar Bogorodica gjatë kontrolimit të një automjeti me targa italiane, e vozitur nga një shtetas Maqedonas i lajmëruar për hyrje në shtetë. VMRO, DPMNE dhe BDI kanë edhe këtë javë në dispozicion për të përmbyllur formimin e qeverisë së re. Dy partitë brenda kësaj jave do të arrijnë marrëveshje për të gjitha detajet e kontestuara, ndërsa shkasi shtyrjes së afateve deri në momentin e fundit është kongresi i caktuar partijak nga BDI më 5 qershor, nga ku do të përcaktohet edhe emrat e ministrave. VMRO, DPMNE dhe BDI kanë edhe këtë javë në dispozicion për të përmbyllur formimin e qeverisë së re. Dy partitë brenda kësaj jave do të arrijnë marrëveshje për të gjitha detajet e kontestuara, ndërsa shkasi shtyrjes së afateve deri në momentin e fundit është kongresi i caktuar partijak nga BDI-ja më 5 qershor, nga ku do të përcaktohen edhe emrat e ministrave. Ndërkohë, 8 qershori është dita e fundit kur mandatari Nikola Gruevski do të duhet të dorëzojë propozimin për përbërjen e re të kabinetit qeverisës dhe programin qeveritar. Si që mësohet këtë javë, pritet të finalizohet ndarje e resoreve ministrore dhe të drejtorive e qeveritare. Dy partit gati se do të mbajnë të gjitha ministri që kanë udhëhequr deri më tani. Ministria e mbrojtjes do t'i kaloj VMRO dëpën mënes, ndërsa BDI-ja në kompenzim kërkon ministrin e arsimit. Por për këtë ministri nuk heq dorë VMRO dëpën mëneja e cila si pas disa medjave Maqedonase ka rezerva në rast se ky dikaster do të udhëhiqet nga partit shqiptare.
Në partinë e Gruevskit dishojnë se një nga hapat e parë që do të jetë emrimi i katër shkollave shqipe të Çajirit me emrat e personaliteteve historike shqiptare. Aplikimi mësimit shqip në hapësirat ku jetojnë të është quajturit Maqedonas Musliman, apo siç është rasti i shkollës së Podgorcës në Struk, ku disa nxënës vijnë mësimet në shqip, por pengohet dhe bllokohet nga Ministria e Arsimit, apo edhe vendimet e tjera. VMRO DPMNE-ja insiston që BDI-ja të udhëheqë me Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale, shkruajnë mediat maqedonase. Siç bëhet e ditur, më 5 qershor, Ameti dhe Gruevski do të vendosin mbi resorët ministror dhe programin final qeverisës. Pritet që mandatari Gruevski në fund të javës t'i dorëzojë parlamentit propozimin e kabinetit qeverisës, ndërsa krye parlamentari duhet që në afat prej 15 ditve të thirrë mbledhjen për votim dhe zgjedhjen e përbërjes së re qeveritare. Çmimet me pakicë të derivatëve të naftës prej sonte në mesnat do të rritojnë prej 1 deri në 1.5 denar për litër, ka vendosur Komisioni Regulator për Energjetik. Çmimi benzinës Euro Super BS95 rritet për 1.5 denar dhe do të kushtojë te 10.50 denar për litër. Çmimi Euro Super BS98 rritet për 1 denar dhe do të jetë 82 denar për litër. Për 0.5 denar rritet çmimi Euro Dizeli që do të jetë 68 denar për litër. Çmimi më të lartë për 1 denar do të ketë edhe nafta për ambisri që do të jetë 57 denar për litër, ndërsa mazuti shtrenjtohet për 1.114 denar dhe 1 kg do qitet për 21.636 denar. Llogaritjet e gabuara se mund të fitojmë 15 deri në 20 vende në kuvend, duhet të kenë shgënyer listën sërbska e cila tani po paralajmëron bojkotin e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të 8 qershorit në Kosovë. Llogaritjet e gabuara se mund të fitojmë 15 deri në 20 vende në kuvend, duke të kenë zhgënjur listën sërbska, e cila tani po paralajmërojnë bojkotimin e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të 8 qershorit. Arsyetimi sërbskas ka të bëjë kryesisht me disa vendime të KQZ-s, qoftë për numrin e votuesve jashtë Kosovës, ndarjen e ulësve të garantuara, apo edhe për përbërjet e këshillëve të zgjedhjeve nëpërmjet listës e banuara me shumicë sërbe. Po ashtu, pakënaqësi shpren edhe për simbolet e shtetit Kosovës në flet votime. Mirpo, burime të besueshme të gazetës Tribuna thanë se në fakt sërbska ka bërë së fundi edhe disa përllogaritje të reja të votuesve potencial sërb, në bazë të cilëve nuk krijon shumë gjasë që të fitojnë më tepër se sa 10 ulësit e garantuara për komunitetin sërb në kuvent. Llogaritjet fillestare se në zgjedhje mund të ndalin mbi 70.000 votues sërb sipas këtyre burimeve janë zbeur dukshëm, pasi që nuk ka interesim të dy komuniteteve që dilet mvesisht në zgjedhje. Nesër pritet të publikohet progres raporti i Komisionit Evropian që do të vlerësojë ecurinë e reformave dhe punës së bërë në Shqipëri në kuadër të integrimit të saj në Bashkimin Evropian. Nesër pritet të publikohet progres raporti i Komisionit Evropian që do të vlerësojë ecurinë e reformave dhe punës së bërë në Shqipëri në kuadër të integrimit të saj në Bashkimin Evropian. Pas publikimit të progres raportit, një ditë më pas, më 4 qershor, pritet një vizitë e komisionerit për zgjerim të Bashkimit Evropian Stefan File në Tiranë, i cili do të kryejë takim të nivelit të lartë me qeverinë dhe politikën shqiptare. Ndërsa vendimi përfundimtar për statusin e vendit kandidat për Shqipërinë, siç shkruan në KJ, do të merret më 23 qershor nga samiti i Parlamentit Evropian. Raportuesit e Asamblesë Parlamentare të Komisionit Evropian në Tiranë, Jonathan Evans dhe Gligor Petronenko, bashkë raportues të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, pritet të vinë në Tiranë, ku do të qëndrojnë 2 ditë për të monitoruar përmbushjen e detyrimeve dhe angazhimeve të Shqipërisë për të merituar statusin kandidat në Bashkimin Evropian. Diskutimet do të përqendrohen kryesisht në pavarësinë e gjithësorit, luftën kundër korrupsionit dhe zhvillimet e fundit politike mbi respektimin e detyrimeve dhe angazhimeve të Shqipërisë. Kjo e fundit do të diskutohet në sesionin e parë të vjeshtës. Bashkë raporterët do të takohen në Tiranë me përfaqësuesit më të lartë, Presidentin e Republikës, Kryetarin e Parlamentit, Kryeministrin dhe Ministrin e Drejtësisë. Ndërkohë, bëhet e ditur deri më tani se nuk do të kenë bisedime me kreun e Partisë Demokratike, përfaqësues të autoriteteve gjithësore, advokatin e popullit apo përfaqësues të organizatave ndërkombëtare. Të nderuar shikues, ju ftoj në vazhdim të ndjekim së bashku zhvillimet e fundit nga arena ndërkombëtare. Mbreti i Spanjës Don Juan Carlos ka dhënë dorëheqje. Lajmin e ka bërë të ditur kryeministri i këtij vendi
Mariano Rajoj. Monarku ka disa vite që nuk gozon në gjëngje të mirë shëndetësore dhe kishte kohë që pomendonte t'ja kalonte fronin gjallit të ti, princit Felipe. Madhëria e ti, mbreti Don Juan Carlos, sapo më komunikoi vendimin e ti për të lënë fronin. Shpresoi që në një periudhë kohë të shkurtër gjykatat spanjolle të mund të procedojnë me emërimin si mbret të atij që sot është princi i Austrisë ta kryeministri spanjoll. 76 vjeçari Juan Carlos u ngjit në fronin e Spanjës në vitin 1975, duke marrë pushtetin pas diktatorit Francisco Franco. Ai ka qenë një nga monarkët më popullor të botës. Izraeli dënoi palën palestineze për të krijuar një qeveri të re dhe i lishoi liderëve botror një apel që të mos nxitohen në njohjen e saj. Për kryeministrin Benjamin Netanyahu, kabineti unitetit që merr formë sot nuk do të bëjë gjë tjetër veç se do të forcojë terrorin. Ekzekutivi i ri përfshin autoritetin palestinez me prirje laike, i cili kontrollon pjesë më të madhe të Bregut Perëndimor dhe grupin ekstremist islamik Hamas me pushtet mbi Ripin e Gazës. I bëj thirrje elementeve përgjegjëse në komunitetin ndërkombëtar të mos nxitohen për të njohur një qeveri palestineze që përfshin Hamasin në radhët e saj apo që mbështetet tek ai. Hamasi është një organizatë terroriste e cila kërkon shkatërimin e Izraelit dhe komunitetin ndërkombëtar. Nuk duhet ta përkrah. Një lëvizje e tillë nuk do t'i shërbente paqes, por do të forconte terrorin, tha Benjamin Netanyahu, kryeministri i Izraelit. Ukraina i ka paguar Rusis një pjesë të borxhit të gazit pas bisedimeve, lajmi është bërë i ditur nga Komisioneri Europian për Energji, Gunther Oettinger. Ukraina i ka paguar Gazpromit 786 milion dollar, nga 3.5 miliard që Rusia pretendonte se është borxh. Menjëherë pas pagesës, Rusia njoftoi se negociatat mes dy vendeve mund të vazhdojnë. Më herët gjatë këtij muaji, presidenti i Rusisë Vladimir Putin i kërkoi Ukrainës të bëjë pagesën e gazit sa më parë. Gazprom kishte thënë se mund të bllokonte dërgimin e gazit në Ukrainë nëse nuk do të kryeheshin pagesat. Përfunduar dhe me këtë edicion informativ të nderuar shikues, unë ju falenderoj që zgjodhët televizionin Globi për t'u informuar. Bashkë natën e mirë.